Mirëmbrëma. Ky është emisioni ADN dhe un jam Ilir Yzeiri. Këto kohët e fundit, marrëdhëniet me Greqinë, për fat keq edhe për shkak të zhvillimeve në Himar, janë përqendruar në narrativën nacionaliste. Por nga ana tjetër ka dhe një realitet që ne rrallë shikojmë. Vitet e fundit janë shtuar urat e komunikimit kulturor mes dy vendeve tona. Letërsia shqipe po përkthehet greqisht dhe letërsia greke në shqip. Janë disa personalitetet dalluara me origjinë greke, por me formim arsimor të kryer në Shqipëri, pra që janë shkolluar këtu dhe tani jetojnë në Greqi ose Europë, të cilët po e mbajnë gjallë këtë bashkëpunim. Unë këtë radhë pata rastin para disa kohësh të intervistoj Stavro Dajon dhe një koleg të tij nga Universiteti i Selanikut, Jorgo Hadzithofanos. Po ashtu, një tjetër argument që lidhet me investimin në Sazan dhe në Zbërnec, që preke dhe lagunën e Nartës, ka ngjallur reagime në grupet që mbrojnë natyrën. Për këto të dyja, do të flas në emisionin e sotëm. Por në fillim komenti im të cilin e kam ndërtuar me kolegë të mi të gjuhësisë, dhe që ka në qendër një çështje që po kthehet në një sindrom, në një mani dhe në një sport kolektiv, që është etimologjia. Pra në fillim komenti im. Komentin tim e kam titulluar mbi etimologjin dhe pseudo-etimologjin. Në kuadrin e debatit hapur rreth etimologjisë shkencore dhe pseudo-etimologjisë, shikues të shumt na kanë kërkuar me interes të madh dhe njëkohësisht me shqetësim për të shpjeguar si qëndron e vërteta, pasi ky diskutim i ka çorientuar dhe nuk din cilën anë të mbajnë. Në të vërtetë, gjuhëtarët janë shprehur lidhur me këto çështje dhe u janë përgjigjur me kompetencë shkencore shumë pohimeve e konceptimeve të gabuara mbi etimologjinë, historinë e gjuhës dhe funksionet e saj. Mjafton të përmendim një varg artikujsh në revistën kulturore shkencore online Peizazhet e fjalës, e drejtuar nga Ardian Bebiu, i cili ka mbajtur peshën kryesore në këtë artikuj, dhe po ashtu Bardyl Demiraj, profesor i gjuhësisë historike dhe i filologjisë të teksteve të vjetra shqipe. Të paktën dy nga këta artikuj i kushtojnë mirëfilli etimologjisë, qiejt e etimologjisë e Ardian Bebiut dhe qasjen ndaj etimonit të fjalës shqipe e Bardyl Demirajt. Parimet e etimologjisë shkencore i ka parashtruar edhe Çabej në vëllimin e parë hyrës të studimeve të tij etimologjike. Në fjalorin e gjuhës shqipe, etimologjia përkufizohet si shkenca që studion preardhjen e fjalëve të një gjuhe, duke u mbështetur në historinë e saj e në lidhje me gjuhët e tjera. Pra, që në përkufizim vjet re, dimensioni historik dhe krahasues i kësaj shkence, në dallim nga etimologjia popullore, e cila përkufizohet në të njëjtin fjalor si etimologji që e përcakton në mënyrë të gabuar preardhjen e fjalëve, duke u mbështetur zakonisht e ngjashmëria e tyre e jashtme, tingullore, me fjalë të tjera të njohura dhe pa marrë parasysh ligjet e zhvillimit historik të gjuhëve. Etimologjia popullore, që quhet ndryshe pseudo-etimologjia, para etimologjia e tjerë, është shumë e hershme se vetë gjuhësia si shkencë dhe etimologjia shkencore si degë saj. Kjo në lashtësi, pa lindur ende gjuhësia historike krahasuese, pastaj në fillim të shekullit 19, njerëzit i ka tërhequr zbulimi i preardhjes së fjalëve dhe kanë vënë në punë fantazinë për të gjetur një motivim kuptimor fjalëve të pasbërthyeshme, duke vendosur lidhje me fjalë të tjera të ngjashme nga forma e jashtme ose nga kuptimi në mënyrë arbitrare, sipas bindjeve vetjake të etimologut popullor. Ka shembuj të shumë të hamendësimi të origjinës së fjalëve nga vetë gramatikanët e lashtësisë latine. Për gjuhën shqipe mund të sjellim shembujt e erilindësve për krahasimin e emrave të perëndive greke me fjalë të shqipes, duke i nxjerr ato me burim shqip, si Zeus nga Z, Hera nga Era, Athena nga Ethena, Afrodit nga Afër plus Dit e tjerë, me të cilat ata përpiqeshin të ngjallin ndërgjegjen kombëtare të shqiptarëve, ose disa shembuj që na kumton Bardyl Demiraj në artikullin e tij, siç është shpjegimi nga një autor i vitit 1308 i emërvendit Albania, që në atë kohë mendoi se lidhet me latinishten Albus i bardh, me faktin se banorët e saj lindnin me flokë të bardh. Për etimologjinë parashkencore është karakteristik konceptimi i gjuhës si një tërsi e pandryshueshme në kohë dhe hapësirë. Dhe kjo ishte premisa e gabuar që çonte edhe në zgjidhje etimologjike të gabuara. Ishte filozofi dhe gjuhëtari i madh gjerman Wilhelm
Von Humboldt në fillim të shekullit 19, që zbuloi thelbin e gjuhës si një energjia, si një proces krijues i vazhdueshëm, i cili çon edhe në ndryshimin e saj të vazhdueshëm. Ndryshimi i gjuhës është një postulat që duhet pasur parasysh kurdoherë për të bërë dallimin mes punës së etimologut popullor dhe gjuhëtarit komparativist. Për Shqipen, fjalori i parë etimologjik i hartuar sipas metodës historiko-krahasuese ishte ai Gustav Meyerit, indo-europianist dhe albanolog i shquar gjerman në fund të shekullit 19. Në kohën tonë, gjuhësia historike krahasuese ka arritur një zhvillim të madh dhe rezultate të rëndësishme në studimin diakronik të gjuhëve të veçanta indo-europiane. Për një rindërtim të etimonit të fjalëve me baza shkencore, gjuhëtari diakronist duhet të mbështetet në disa kritere metodike. 1. Në kriterin fonologjik, që do të thotë se krahasimi etimologjik duhet pajtohet me rregullat fonetike të njohura dhe të pranuara nga gjuhësia botërore historiko-krahasuese. Për shembull, për Shqipen dihet se një zanore me vlerë të plot A, kur gjendet në pozicion të patheksuar, shndërohet në E, gaz, gëzoj. Ose në fjalët e hyra në gjuhë para shekullit 11, një S është shndëruar në Sh, ose në dialektin tos një N e ndodhur midis dy zanoreve është shndëruar në R. 2. Në kriterin morfologjik, që do të thotë se duhet marr parasysh edhe struktura morfologjike dhe fjalë formuese në studimin krahasues të gjuhëve. Për shembull, mbaresat foliore apo emrore ose historia e nyjeve në shqipe, këtu për shembull mund të themi se nyjet e përparme nuk janë shumë të hershme në shqipe. Prandaj etimologjia e thëna e emrit Athena, Athina nuk qëndron. 3. Në kriterin semantik kuptimor, që do të thotë se etimologu duhet të vlerësojë edhe përmbajtjen kuptimore të fjalës, që do shumë kujdes, pasi kuptimet e fjalëve lëvizin dhe ndryshojnë shumë gjatë jetës së fjalës. Por etimologu, përveç këtyre kritereve, duhet këtë parasysh edhe disa faktor të tjerë, gjuhësor e jashtë gjuhësor. Së pari, ai duhet të ndjekë ndryshimin tingullore kuptimor që ka pësuar fjala në faza të ndryshme kohore. Për këtë, ai duhet të njohë kur është shfaqur fjala për herë të parë në letërsinë e shkruar, në cilat forma e kuptime që të mund të gjejë, cilët kanë qenë format dhe kuptimi më i hershëm i saj. Dhe për këtë duhet kërkojë në botimet e teksteve të vjetra, në rastin ton të shqipes, që në shumicën e tyre sot janë të pajisur edhe me fjalorët përkatës. Sa do të vona që janë tekstet e para shqipe, ato prapë janë një bazë domosdoshme për të rindërtuar fazat më të hershme të padokumentuara të shqipes. Po ashtu, etimologu duhet të njohë ndryshimet që ka pësuar fjala edhe në hapësirë, pra në për dialektet e ndryshme të hapësirës së Shqipes dhe në diasporën historike. Pasi atje mund të gjenden forma e kuptime më të vjetra që kanë rëndësi për përcaktimin e një etimologjie të drejtë. Njohja e përhapjes territoriale të një fjale ka rëndësi për të përcaktuar nëse një fjalë është e mbargjuhës apo e një dialekti të ngushtë, e për të dalluar kështu ato që janë më të vjetra. Gjithashtu, shpesh herë është e nevojshme të njihet edhe historia e fjalës, rrethanat historike, sociale e kulturore të zanafilës dhe zhvillimit të saj. Ky është kriteri që në gjuhësinë historike njihet si parimi i fjalës dhe sendet, pra studimi i fjalës në lidhje të ngushtë me sendin që përfaqëson. Parim që zbatoi Jokli dhe më tej edhe Çabej në studimet e tij etimologjike. Për shembull, siç ka vënë re edhe Çabej, fjala brisk është formuar nga bri, për mënyrën e formimit të krahasohet mbi emri brisk në tokë fjalçat ka brisk, dele brisk. Sipas zakonit që brisjeve të xhepit bishtin u apunonin prej briri. Dhe së fundi, edhe me zbatimin e gjithë këtyre kritereve, përsëri etimologjia e fjalës mund të mbetet e pasqaruar. Kjo ndodh pasi dëshmitë shkrimore të gjuhëve, sado të hershme të jenë ato, janë shumë më të reja sesa historia dhe jeta e gjuhëve si variante të folura, dhe nuk mund të dëshmojnë ndryshimet që kanë ndodhur akoma më herët në gjuhë. Shumë fjalë kanë dalë nga përdorimi, janë zëvendësuar me fjalë të tjera, qoftë të vendit, qoftë uazuara, forma dhe kuptimet e fjalëve kanë ndryshuar aq shumë sa mund të mos njihen më. Ndikime nga më të ndryshmet kanë vepruar në gjuhë, dhe për gjitha këto, përgjegjës është ndryshimi gjuhësor, fakti që gjuha nuk është statike, nuk qëndron në vend, nuk e kap dot që ta ndash në pjesë sipas dëshirës e fantazisë së gjithë secilit që dëshiron të bëj etimologji, pa pasur kompetencat e kërkuara dhe pa zbatuar kriteret që përshkruam më lart. Ky ishte komenti im.
Dhe tani në pjesën e parë, ju ftoj të ndihni një intervistë që unë kam zhvilluar me Stavro Dajon dhe një kolegun e ti nga Universiteti i Athinës. Ja pra, si që thash, këtë radhë pjesën e parë të emisionit, artë, kam menduar që ta realizoj jashtë, sepse kam të ftuar një mikun tim të vjetër, kolegun tim, bashk studentin tim, a i është Stavro Dajo. Stavro, mirë se erdhe. Bashk me të, kam edhe një mik tjetër të rëndësishëm, që ka ardhur bashk me Stavron, a i është Jorgos Hadzithofanus, mirë se erdhe. Është shkrimtar, profesor, hulumtues, njihet më së shumti edhe si studiues i politikave geostrategjike në Ballkan, ka qenë 2 vjet me forcat e NATO-s për ndihmat në Kosovë, dhe çfarë është më e rëndësishme ajo që i bashkon të dy bashkë me Stavron, është se është iniciator për krijimin e një komisioni mbart ballkanik për promovimin e letërsisë ballkanike dhe për këtë nismë, si të thuash, Stavroja është prej kohësh, si të ka filluar këtë punë prej kohësh me punën e madhe që ai bën. Por në mënyrë që ju ta njihni më mirë mikun tim, shkrimtar, përkthyes, historian në Stavro Dajo, unë do ju lexoj një biografi të shkurtër të tij, në mënyrë që të krijoni dhe ju një përshtypje për të ftuarin tim sot. Stavri Dajo ka lindur në Gjirokastër, ka kryer studimet e larta në Fakultetin e Histori Filologjisë dhe ka gjuletërsi Shqipe, është doktoruar për histori në Departamentin e Historisë dhe Arkeologjisë të Fakultetit Filozofik të Universitetit Aristotelit të Selanikut, është profesor në Departamentin e Gjuhëve Tuaja të Institutit Studimeve Balkanologjike në Selanik dhe në Kolegjin Universitar Logos në Tiranë. Vëmendja e tij kërkimore e shkencore bazohet në studimin e marrëdhënieve ndërballkanike, në marrëdhëniet e Greqisë me 300 verior dhe në veçantë me faktorin shqiptar në zhvillimet ballkanike. Ka botuar pafund libra, studime, ese, është marrë veçanërisht këto kohët e fundit me përkthimin qoftë nga letërsia shqipe në greqisht, po edhe nga greqishtja në shqip. Para disa kohësh keni ardhur këtu, keni promovuar Zorbën në mos gabon. Para 6 muajsh. 6 muajsh dhe tani keni ardhur sepse do të promovohet një libër i rëndësishëm i juaj, Tregimet proza tregimtare greke nga vitet 1920 dhe deri në ditët tona. Pra, disa nga botimet e ti janë Nikos Zakariadis, Enver Hoxha, bashkëpunimin e marveshe sekrete të partisë komuniste greke me Shqiprin, ndërtojë, po përmënd, në përdose sekrete shqiptare, Greqia dhe Shqipria 50 vjetë mos besim të ndërsiel, mardënje dy palshe, pastaj kini përkëty, është bashkautor pastaj në punime kolektive si Greqia dhe Shqipria në luftën e ftohtë, dhe si përkëtyjes letrar, kjo që më intereson më shumë është një përkthim i ri i jeta e Aleksis Zorba të Kazanzakisit. Po ashtu keni përkthyer nga shqipja në greqisht një grua nga Tirana, romani Elena Kadares, po ashtu enigma poezi nga Ylka Imeri dhe po ashtu keni botuar pastaj antologji poezisë qipriote, antologji tregimit qipriot, antologji prozës tregimtare ballkanike. Pra, suksese për këto dhe urime për ato që do të kryeni. Stavro, do të doja të më tregonit pak për këtë librin e fundit që kini sjell në Shqip. Në radhë të parë, dua t'ju falenderoj që na ftuat me kaq mikpritje këtu në Tiranë, mua dhe kolegun tim nga Selaniku. Televizioni shqiptar gjithmonë ka qenë shumë i hapur për të dëgjuar të gjitha opinionet që kanë të bëjnë me letërsin dhe me kulturën e përbashkët ballkanike. Dhe ky është një rast i veçantë për ne për të thënë dy fjalë se si punohet në Selanik për të promovuar këtë kulturë të përbashkët. E dyta gjej rastin që të uroj për punën e mirë që bëni ju, zoti Zeiraj, këtu me misionin tuaj për të nxjerrë në pa haritjet e kulturës dhe të shkencës shqiptare dhe të dëgjohet më së fundi një zë serioz akademik. Dhe kjo për mua është një punë shumë e madhe. Rasti që unë vinë në Tiranë tani këto ditë është sepse sot do të bëhet prezantimi i prozës tregimtare bashkohore greke. Është një vëllim antologjik, bibliografik, me evidencë të plot bibliografike, e cila përmbledh përkthime të 78 shkrimtarëve bashkohor grek me 92 përkthime,
me 37 përkthyes në fillin e kohrave. Për këtë janë shfrytzuar materialet e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, periodiku shqiptar që nga viti 1920 deri në vitin 2014. Dhe për mua dy ishin sfidat kryesore. Sfida e parë ishte që të zgjidhja letërsinë më të mirë të shkurtër të kombit grek, kombit që i përkasë unë, do më thënë të letërsisë greke, dhe e dyta, këtë material letrar të përktheja në një nivel shumë të lartë cilësor të gjuhës shqipe, që është gjuha e arsimit dhe kulturës sime. Se sa e kam arritur këtë do të tregoj lexuesi. Unë jam i sigurt që përkthimi juaj, ashtu si që ka qenë edhe përkthimet e tjera, do të jenë, e kanë nivelin e duhur, janë, si të thuash, përkthimet të tjera që do të zënë vend në fondin më të mirë të letërsisë të përkthyer në Shqip, për shkak të kulturës që keni ju, formimit tuaj dhe punës madhe që keni bërë gjatë gjithë këtyre viteve. Tani do të kisha dëshirë t'i bëja një pyetje dhe zotit Jorgo. Jorgo, unë kur u njoha me biografin tuaj, si të thuash, me punën tuaj, më tërhoqi vëmendjen pikërisht dëshira që keni ju për të kontribuar për parafrimin e popujve të Ballkanit. Dhe mendoni që letërsia mund të ndihmoj këtë paraprim? Katarkin, të mëj trepshtë në sashpo të ime i jetër harumë në shumë të tira. Fillimisht, do të thoja se jam veçanërisht i gëzuar që jam këtu në Tiranë. Këtë si jazmenos me tini. Dhe jam entuziast me pamin që kam gjetur këtu. Është një qytet modern, bashkohor evropian dhe pashë që qytetarët lëvizin lirshëm dhe uroj që shumë shpejt Shqipëria të bëhet vend antar i Bashkimit Evropian, sepse ajo i përket familjes evropiane. Për sa i përket pyetjes suaj, besoj që po, është shumë e rëndësishme në Ballkan që popujt të jetojnë së bashku, njëri pranë tjetrit. Ekziston vetëm një armik në Ballkan dhe është varfëria e popujve. Të ekzistojë paqja, të mos kemi padrejtësi dhe të kemi prosperitet mes popujve. Ky duhet të jetë fokusi ynë i të gjithëve. Letërsia është ajo që përbën një instrument shumë të mirë që njerëzit të vinë pranë njëri tjetrit. Duhet që këtë që bën miku im, doktor shkencas zotit Dajos, është një përpjekje shumë e mirë në këtë drejtim që shqiptarët të mund të lexojnë shkrimtar grek, por duhet që të lexojmë edhe ne në greqisht shkrimtar shqiptar, në mënyrë që të mund të vinë popujt tan më afër pranë njëri tjetrit, dhe në këtë kuadër, ne, në takimin që është bërë në Selanik, në panajirin e letërsisë në Selanik, kemi bërë takime me shkrimtarësh ballkanik dhe përkthyesish të këtyre vendeve. Prapë, duhet të them që pa zotin Dajo kjo i përpjekje nuk mund të arrijë, sepse ka qenë ai koordinatori i këtyre përpjekjeve dhe ka bërë një vepër të mrekullueshme. Ka ndarë shkrimtar nga të gjitha vendet ballkanike dhe duam që këtë gjë ta institucionalizojmë në Selanik. Duam që në çdo vit të krijojmë një forum të shkrimtarëve Ballkanas dhe të letërsisë ballkanike, madje dhe kështu do të ashtrim dhe në kryeqytetet e tjera të Ballkanit këtë përpjekje. Mendoj se po, letërsia përbën një instrument shumë të mirë që popujt të vinë pranë njëri tjetrit në Ballkan. Kjo është shumë e vërtetë kjo që thoni ju dhe për hir të së vërtetës duhet thënë që vitet e fundit vihet të re një interesim sidomos nga personalitete të tillë siç është zoti Stavri, po është edhe një zonjë tjetër Elena Zhaku, që po ndikojnë, po ndihmojnë që midis dy vendeve tona të ndërtojnë urat e vërteta të komunikimit, ato mbi të cilat duhet kaloj kultura dhe letërsia. Dhe unë gjej rastin që t'i falenderoj të dy, po Stavron sidomos sepse ai e ka hapur më parë rrugën, pastaj e kanë pasuar edhe Elena me të tjerë. Do të doja që, si të thuash, midis nesh ose vendin kryesor këtu në marrëdhëniet tona ta zinte kjo narrativ dhe ajo narrativa tjetër që për fat keq për shkak edhe të kujtuar konjunkturave politike duket sikur ose krijon një realitet të pavërtet, ajo narrativa që ushqen pak a shumë të luftrat politike, por ajo nuk është rasti të merremi me të. Dhe tani do të doja të kaloja në një pyetje tjetër për ju, Stavro.
Pse pikërisht botohet tani ky libër antologjik voluminoz dhe shumë autorësh? Pse zgjodhet tani këtë kohë? Në fakt, puna për këtë libër antologjik është shumë e vjetër dhe zë fillë që kur unë isha punonjës i Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Atëherë pata një fat të madh, sepse përgjegjësi im ishte një bibliograf me ndje hapur, i cili më krijoi mundësi që të kisha akses në shtypin e paraqërimit. Dhe ne që punonim në Bibliotekën Kombëtare, duke pasur akses në një rezervat, në një shtyp të ndaluar, ishim më të lirë. Edhe unë gjeta rastin dhe që atëherë fillova të skedoj letërsinë e përkthyer greke. Dhe vura re me surprizë që autoritetet të tillë të haruara nga shkenca shqiptare, si që ishte Petro Marko, Miltos e Tyr Gura, Sterios Pase, po dhe një përkthysh shumë fisnik, Dimitër Falo, i cili u vrap barbarisht nga komunistët në vitin 1924, përkthejnë letërsi greke. Edhe në vitet e vështira, letërsia gjithmonë ka qenë faktor afrimi me dysë popujve. Po ju tregoj një rast, në vitin 1935, Kostis Palamas kishte rastin që të promovoj si kandidatur për të fituar çmimin Nobel. Edhe pati një iniciativë mbar-ballkanike për këtë. Dhe Enkas, Gjergj Fishta, Oniska, Shkodra dhe vajti në Athin për të mbështetur këtë kandidatur. Me gjithse marrëdhënet në ato vite nuk ishin të fortë mira, por një personalitet i tillë si Gjergj Fishta vajte atje dhe për të lehtësuar në çik edhe pasionet politike edhe ngarkesat toksike që ndonjësier bart historia. Respektivisht në vitin 1980, kur për Ismail Kadare nuk guxonte njëri të fliste në Shqipëri për të fituar çmimin Nobel, një shkrimtar i rëndësishëm grek nga Janina u drejtoi autoriteteve të Evropës që Ismail Kadareja meritonte po kaq çmimin Nobel sa Ivo Andrić. Edhe në Shqipëri nuk pati guxim që të ngrinte njëri fjalën që çmimin Nobel duhet i takonte Ismail Kadares. Siç thotë shkrimtari grek, Ismail Kadareja nuk është më pak i rëndësishëm se Ivo Andriçi. E kuptoni që atje ku politikanët nuk gjejnë ndonjë zgjidhje, vinë shkrimtarët që të krijojnë në lehtësira komunikimi midis popujve ose të japin mesazhe tolerance, mesazhe dashurie dhe mirëkuptimi midis dy popujve. Ose atje ku politikanët nuk fusin duart ose hundët, të themi kështu më fal, çdo gjë shkon barë. Mirë, atëre, unë do të doja t'i bëja një pyetje tjetër dhe miku tonë, zotit Jorgo. Cila është perspektiva e institucionalizimit të nismës për një komision për letërsi balkanike me qëndër në Selanik? Ne, shkeftoma se ksekinishame dila. Ne kemi nisur në mënyrë disi të hezituar, por qëllimi ynë është që të institucionalizojemi, pra çdo vit, ne duam të ngrejmë një forum, një kongres të letërsisë ballkanike dhe të përkthyesve të veprave të këtyre ballkanike në Selanik të organizohet, që të prezantohet puna e tyre, t'ju japim shansin që të prezantojnë ata vetë punën e tyre, dhe gjithë kjo përpjekje ka një koeficient rëndësie të madhe zoti Dajos, sepse pa zotin Dajo kjo gjë nuk mund të realizohej. Dhe kjo është një përpjekje që ne e nisëm vjet në panajirin e librit në Selanik. Tani, si vjet, ne do merremi me letërsinë e Emirateve të Bashkuara, do ta përpiqemi dhe si vjet të organizojemi më fuqishëm, por duam të bëhet dy forume të veçanta. Një forum ku të marrin pjesë pra të gjithë shkrimtarët ballkanik, por edhe përkthyesit e kësaj letërsie. Mendoj se kjo gjë është një përpjekje shumë e mirë, e cila do të tregojë potencialin e gjithë vendeve ballkanike në mënyrë që të kontribuojmë dhe të krijojmë një mjedis në të cilin popujt ballkanik mund të jetojnë në paqe dhe të kenë një begati paqësore. Unë uroj që, do më thënë, ky projekt të ecë sa më shpet dhe do të kisha dëshirë që, do më thënë, të na tregoni ose të na thoni çfar duhet bëjmë edhe ne në mënyrë që ta shtymë sa më përpara këtë nismën tuaj. Të stelë me kodama, sa fti i vërëspatje. Ne ju duam pranë nesh. Kjo është përpjekja që mund të na jepni. Edhe ne do të jemi gjithmonë pranë jush. Paktën emisioni i RTSH-ja do të jetë gjithmonë në ndihmë të kësaj nismës suaj. I dashur Stavri, kam një pyetje tjetër për ju. A përkthehet letërsia në Greqi, autorët, veprat, përkthyesit, historiku, si mund ta tregojmë këtë? E shikoj, është një pyetje shumë e mirë dhe gjej rastin për të treguar disa statistika për botimet shqiptare në Greqi, për botimin e letërsisë shqipe në Greqi dhe e kundërta.
Gjej rasin këtu të kujtoj një emër të nderuar të kulturës greke, ish ministrën e kulturës Mirsini Zorba, e cila na iku para një viti, me të cilën patëm një bashkëpunim të ngushtë që nga viti 1998 deri më sot, dhe kemi evidentuar gjithë letërsinë shqipe që është përkthyer në greqisht. Nga evidentimi që kemi bërë, rezulton që veprat e autorëve shqiptarë që janë përkthyer në greqisht arrin rreth 100, është një numër relativisht i madh, ndër të cilat Ismail Kadareja zë vendin e parë me 28 vepra, vinë veprat e Besnik Mustafajt dhe autorëve të tjerë, kanë botuar shumë shpi botuse, po një vepër e rëndësishme, për mua që ka bërje onë, është antologjia që kemi botuar në shpia jonë botuse, ku janë antologjia e prozës tregimtare balkanike, ku janë futur 27 autor balkanik, ndër të cilët nga areali shqipfolës, jo vetëm nga Shqipëria, kemi përfshirë 12 shkrimtar nga Shqipëria, nga Maqedonia dhe nga Maqedonia e Veriut dhe nga Kosova, dhe është një libër i cili është futur dhe në universitet për të studiuar. Gjithashtu, në Shqipëri është botuar një numër i madh nga letërsia greke, siç e dini. Nga ana statistikore do t'ju them që në vitet 30 letërsia greke zinte vendin e parë nga përkthimi i gjuhëve të Ballkanit, të letërsive të Ballkanit, duke përjashtuar Elin Pelinin, i cili ishte më shumë i përkthyer në shqip, po dhe letërsia greke ishte përkthyer. Dhe ajo që duhet të vihet në duke është se cilësia e përkthimit të letërsisë greke ishte relativisht e lartë. Kjo të regon se popujt gjenin mundësin e njohjes e kulturës reciproke. Dhe në qofse me jep një rastin, duhet ju them që Greqia është i vetmi vend ndër vendet e bashkimit evropian që e certifikon në gjuhën shqipe në nivel zyrtar. Instituti ku bashkëpunoj unë, ku jap mësim unë, Instituti Studime Balkanologjike në Selanik, certifikon gjuhën shqipe në nivel zyrtar. Do më thënë, ata që vinë për të certifikuar gjuhën shqipe, kanë marrin të njëjtat kreditet, të njëjtat pika që merë anglishtja, frëngjishtja dhe gjuhë të tjera. Këtë e bën vetëm shteti grek, dhe kjo është një rast shumë i mirë për të mësuar shqiptarët që edhe në Greqi bëhet një punë e mirë nga njerëz serioz, me mendim akademik serioz, për të promovuar dhe për të njohur kultura shqiptare. Certifikojmë të gjitha nivellet e referencës të gjuhës shqipe, që nga niveli A1 deri te niveli C2, dhe pjesëmarrja është shumë e madhe. Vinë shqiptarët e brezit të dytë, po edhe grek, të cilat kanë interesa edhe ambicie shkencore. Kjo më gëzon, kjo që thoni ju, dhe është një informacion si thua që nuk qarkullon në hapësirën publike ashtu siç do të duhet. Ne jemi këtu për të treguar që gjithmonë ka hapësira për të shprehur një mendim tolerant, një mendim për mirëkuptimin e popujve, për kulturën e tyre, se kultura greke dhe kultura shqiptare janë ndër kulturat më të vjetra në Ballkan dhe ju e dini shumë mirë, gjuha shqipe dhe gjuha greke janë gjuhë ndëroropiane, po i takojnë grupeve të veçanta, asnjë grupi tjetër. Dhe kjo është një vlerë shpirtërore e pa diskutueshme këtyre dy gjuhëve, që i sjellin dhe afër, po i bëjnë dhe të veçanta. Kjo është një tipar që duhet marë parasysh nga mendimi akademik. Kam edhe një pyetje, ju më duket se ju përgjigjit kësaj pyetjes tjetër, dhe që unë kisha menduar që si, dhe më thënë, për certifikimin e jus shqipe në Greqi, por ju më duket të keni bërë aktivitete me rastin e 6 vjetorit themelimit të studimit të institucionit tuaj të studimeve balkanike. Si vjet Instituti i Studimeve Balkanologjike plotson 60 vjet jetë akademike, të pandërprer akademike, ka dy sektor, sektori e studimeve të holumtimeve balkanologjike, ka biblioteken më të pasur në mendimin në shkencor, gjusor, folklorik, historik, për vendet e Ballkanit, edhe ka 5 dhe 6 departamente të mësimit të gjuhëve ballkanike, ndër të cilat edhe shqipja. Në këtë manifestim, në këtë kolokium shkencor që do të bëhet në datën 19 prill, do të mbahet edhe një kumtes, pikërisht për këto që themi, evidentimi i përkthimit të letërsive reciproke në Shqipëri dhe në Greqi, në Greqi dhe në Shqipëri, si mjet
afrimi dhe bashkëpunimi kulturor midis dy popujve. Është një kumtesë e cila do të bëhet, kam përshtypje janë ftuar edhe institucionet publike greke, institucionet diplomatike në Greqi dhe në Selanik, që të vinë atje dhe të shikojnë që bëhet një punë e madhe, vërtet e madhe dhe serioze nga ana akademike për të mësuar publiku grek se ku shkon mendimi sotëm akademik në vendet e Ballkanit. Kam një pyetje për Jorgon. Do më thë një pyetje pak të ndryshme nga ato që ne kemi biseduar para praktisht. Ne në Shqipëri kemi një problem me shkollën e lartë, me universitetin. Të gjithë e pranojnë që arsimi i lartë këtu tek ne është në krizë. Numri studentëve po paksohet dhe ajo që është më, si thua, më e papranueshme, do të thosha unë, edhe vëmendja ndaj shkencave humane ose ndaj studimit të historisë, ndaj studimit të kulturës, ndaj studimit të letërsisë po bie. Greqia në këtë rast që është një vend lider në Ballkan sepse ka kohë që është në pjesë e Bashkimit Evropian, ka një problem tjetër. Mua ma kanë thënë edhe të tjerë, bashkëbisedues të mi, që ky problem që ka Shqipëria në Greqi nuk ndihet, numri studentëve jo vetëm që nuk ka rënë, por është për shembull universiteti, siç po bisedonin para praktikisht, Universiteti Aristoteli në Selanik ka mbi 80.000 studentë. A ka ndonjë mundësi që të krijohet ai networku, të themi, i arsimit të lartë në Ballkan në mënyrë që të krijohet mundësia edhe për shkëmbimin ose për transferimin e studentëve të paktën në rajonin tonë. Si mendoni ju? Si a mund të ndodhë kjo? Eksertiki do po thënë se eksertiki erotsi. Qëndrim jashtëzakonshëm ky juaj dhe një çështje shumë e bukur. Apoteli kaftona para politikave rekanë. Përbën dhe kjo është një instrument shumë i mirë që popujt mund të parafrohen njëri tjetrit kështu. Unë jam dhe zëvendës kryetar i shoqatës studentëve që kanë mbaruar Universitetin e Selanikut dhe mendoj që të marr nisma që të vim në kontakt dhe të shohim se çfarë kuadri bashkëpunimi mund të krijojmë në mënyrë që këtë që përmendët ju pak më përpara dhe që është shumë e rëndësishme ne ta promovojmë. Duhet patjetër të kemi një ndërlidhje mes gjithë botës universitare të Ballkanit dhe jam tërësisht dakord me mendimin tuaj. Në qofë se me lejoni të shtoj diçka, ju folet për shkencat humane. Në Greqi, këto ditët e fundit, është bërë një studim për interesin e paksuar për këto shkenca. Ky nuk është një fenomen vetëm në Shqipëri, edhe në Greqi ka interes të paksuar për këto shkenca, edhe në vendet e tjera të botës, sepse kjo lidhet me rehabilitimin profesional të studentëve që mbarojnë. Por ka dhe një mendim tjetër, i shprehur nga një pedagog në Universitetin e Cambridge-it, i cili thotë vërtet ka interes të paksuar për këto shkenca humane, po ata studentë që janë në shkenca humane kanë një shans pozitiv shtes, sepse janë më pak dhe shkencat humane do të vdesin në thonjza më vonë se sa shkencat pozitive, se një kompjuter mund të mësoj të bëj veprime aritmetike, por nuk mund të përkthej emocionin e gjuhës. Kështu që nuk është për të vënë alarmin pse nuk ka interes për këto shkenca. Ata që janë të mirë, studentët tanë të mirë, gjithmonë do gjenë streh profesionale dhe rehabilitim profesional. Unë doja të shtoja këtë që sot flitet për ndërkombëtarizimin e universiteteve dhe është një mani të paktën në Shqipëri që të krijojnë marrëdhënie me vende sa më të larta, me vende më shumë të zhvilluara se ne. Nga ndonjëherë këto marrëdhënie dhe këto marrëveshje nuk japin rezultatin e dur për shumë arsye. Unë do të kisha dëshirë që, do më thënë, në fillim le të bëjmë këtë që të bashkohemi, do më thënë, si Ballkan dhe pastaj të shikojmë për më tej. Shko, Ilir, ju keni shumë të drejtë, sepse mua më është dhe në rasti që të vizitoj dhe të bashkëpunoj me shumë universitetet e njohura në botë, ku kam vajtur qoftë për të mbajtur ligjërata, qoftë për të dëgjuar ligjërata. Miti se universitetet britanike, për shembull, ose universitetet amerikane janë universitetet e mira, për mua mbetet një mit, sepse universitetet e vendeve të Ballkanit nuk janë fort të këqija. A kërkon një organizim të ri, sepse kaluan nga një fazë, vendet komuniste sidomos, në një fazë tjetër, edhe kërkon një organizim i ri. Po përsa i përket personelit akademik, universitetet e Ballkanit janë të një niveli shumë të lartë. Për shembull, Universiteti Aristoteli Selanikut futet në 300 universitetet më të mira të botës. Dhe nuk ka nevojë që një
akademik shqiptar të shkojë në Amerikë, sesa të vi në Selanik. Atje do gjej edhe bazë shkencore shumë të pasur, do gjej edhe arkiv shumë të pasur, do gjej edhe akademik shumë serioz. Unë uroj që kjo të ndodhë sa më shpejt. Dhe tani kam një pyetje tjetër që është pothuajse për bashkët për të dy, po doja ta nisja me zotin Jorgo. Në Selanik do të hapet një ekspozitë ndërkombëtare e librit. Sa do ta ndihmoj kjo ekspozitë të nismë, pra këtë nismë që ju keni ndërmarrë? Ne apotelim mia protestak së fkeria, kjo përbën një shans të një niveli shumë të lartë për të nisur kjo përpjekje, sepse në këtë panajir do të kemi pjesëmarrës, qoftë shtëpi botuese, përkthyes, shkrimtar nga e gjithë bota. Dhe ndaj themi që ky panajir do të jetë ndërkombëtar dhe çdo vit ne fokusohemi më shumë në një vend. Madje vitin tjetër mund të jetë dhe Shqipëria që do të jetë në fokusin tonë më të madh dhe kjo është diçka që do ndodhi në të ardhmen. Por nëpërmjet këtyre aktiviteteve jepen shanse, oportunitete që të mund të bëjmë realitet këto ide tona. Savro, kam një pyetje të fundit për ju. Ju, do të thënë, dije që letërsia është ulisë mes popujve dhe jep mesazhe dhe kumte, tolerancë dhe mirëkuptimi. A mendoni se ka ardhur koha që narrativën politike të Ballkanit, nuk kam parasysh tu vetëm atë midis Shqipërisë dhe Greqisë, por edhe midis Shqipërisë, Serbisë apo Serbisë dhe Kosovës. Pra kjo narrativa politike që shpesh u shqet nga historia, nga e kaluara dhe nga nacionalizmat që nuk vdesin asnjëherë, sepse janë ato nacionalizma që kanë ndezur edhe botën sot në luftë. A mendoni se letërsia ose kumtet që ka ajo mund të bëhet më e pranishme në mënyrë që ta zbusë këtë narrativ dhe të krijoj një realitet tjetër? Shiko, misioni letërsisë nuk është mision që lidhet drejt për drejt me politikën dhe nuk duhet jetë i tillë. Po letërsia mund të bëjë një gjë shumë të rëndësishme. Letërsia mund të emetoj, mund të konstatoj, mund të deklaroj, si mund të them, mund të shprehë më shumë dashuri dhe më pak urrejtje. Kjo gjë, në qoftë se politikanët janë të mençur e dëgjojnë, në qoftë se nuk janë të mençur, nuk e dëgjojnë. Por duhet të dini një gjë që historikisht është vënë re, që gjithmonë problemet i krijojnë politikanët dhe vinë pastaj shkrimtarët për t'i zbutur këto probleme. Dhe një gjë tjetër që është e njohur për ne specialistët e historisë është që ngarkesa toksike që trashëgoi Ballkani nuk janë kaq të lehta për t'i shkarkuar. Dhe politikanët kur gjejnë rast i rimarrin ato, atyre, i rimarrin për interesat e tyre dhe elektorale. Dhe i trajtojnë në kushte që nuk favorizojnë. Politikani duhet të ketë kthyer syt nga e ardhmja, historiani duhet ta ketë kthyer syt nga e kaluara. Historia është objekt i historianëve dhe jo i politikanëve. Le ta lënë mendimin historik ta diskutojmë ne historianët dhe ata të diskutojnë më shumë se si mund t'i bëjnë popujt e tyre, ashtu siç tha dhe Zoti Haxhi Theofanis, më të mirë qen, më të pasur, edhe le të na lënë ne të zihemi për historinë. Kam edhe një pyetje për ju, Zoti Jorgo. Mësova që ju keni shërbyer 2 vjet në pranë forcave të NATO-s për shpërndarjen e ndihmave në Kosovë. Kjo ju ka dhënë mundësinë që të njihni edhe një realitet tjetër shqiptar. Cilat janë mbresat tuaja dhe çfarë ju ka frymzuar pastaj, pas kësaj përvoje, çfarë ju ka frymzuar më shumë për punën tuaj? Ita në ena poli si madhiko po matë të dikiz në zojës. Ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e jetës time, ku mu dha oportuniteti që të njohë njerëz në Kosovë, shqiptarë të Kosovës, dhe mu dha mundësia të kuptoj se këta njerëz janë njerëz të hapur, përkundrejt librit, dhe ka mundësia atje që të kryojmë një Ballkan paqësor, madje kemi detyrimin përkundrejt brezave të ardhshëm, përkundrejt fëmijëve tanë, të kryojmë një Ballkan evropian, në të cilit nuk do kemi nacionalizma, nuk do kemi as politika fetare, por do krijojmë vlera evropiane, bashkëpunim mes popujve, tolerancë, barazi, drejtësi, në mënyrë që të mund të begatojmë dhe të kemi mirëqenie. Ballkani dhe përsisht në Kosovë duhet kuptoni se në Ballkan kemi njerëz të jashtëzakonshëm
njerëz të mrekullueshëm, ajo që mungon është që ne të vim pranë njëri tjetrit. Dhe në këtë gjë do ndihmoj shumë puna e Zotit Dajos, i miku tim të dashur Stavro Dajos. Dhe letërsia, sepse ne duhet të formësojmë fëmijët, duhet nacionalizmin të heqim vetëm përmjes edukimit dhe arsimimit. Kur unë i ka nga Kosova më pyeston, a do vish prap? Dua të vi, ju thash, por dua atje ku ka ushtri dhe prezencë ushtarake, garnizone, dua që të kemi dhe arsimim, se vetëm këshu do shpëtojmë Ballkanin dhe një Ballkan ku ne mund të jetojmë në formë paqësore. Kjo është gjëja më e rëndësishme për mua. Jam plotësisht në një mendje me ju. Stavro, kam një pyetje tjetër. Ju e dini që këto kohë në Shqipëri është krijuar një situatë pak qesharake dhe paradoksale me atë që miku ynë dhe kolegu ynë Ardian Bebiuj e ka quajtur praninë e shtuar të turbo albanologëve në hapësirën publike. Siç biseduam edhe bashkë, ky nuk është thjesht një fenomen shqiptar, po si mendoni ju, pse nga ka ardhur kjo shtimi këtyre turbo albanologëve që nga një herë kanë edhe prirje, si thuash, për të nëzitur, me gjithse në Shqipëri nuk zë shumë vënd, për nëzitur edhe këtë anën nacionaliste dhe egocentri ose etnocentriste, për të thënë se gjithë problemi i Ballkanëve ka qenë kush erdhi i pari këtu dhe kush është i pari dhe kush është i dyti. Ndryshe nga popujt e tjerë, për shembull të Europës, si klishet e tyre nuk i kanë klishet, se dhe francezët me italianët kanë klishe, e quajnë njëri tjetrin, nuk e pranojnë njëri tjetrin ose e ironizojnë, kanë stereotipit e tyre, po jo stereotipit të këtij tipi që kemi ne. Ju si mendoni, nga ka ardhur, nga erdhi kjo? Shikojini, është një pyetje dhe një pozicionimi juaj shumë i drejtë. Unë e përcjell këtë debat acarus që bëhet kohët e fundit, por duhet të dini që ka shumë arsye dhe nuk ndodh vetëm në Shqipëri kjo, ndodh në të gjitha vendet e botës dhe sidomos në vendet e Ballkanit. Ka një bazë historike kjo, sepse Ballkani, pas luftrave ballkanike, shtetet e Ballkanit u formuan në baza irredentiste, secili donte të mirte sa më shumë tokë nga perandoria osmane. Ky agresivitet, si të thuash, u transferua dhe në mendimin akademik, shkencor, e ti mban më shumë mirë luftën që u bë atëherë për treguar se cila është gjuha më e vjetër. Ose nga balada, cili ishte arketipi dhe cili ishte kopja. Ishte një mendim jashtëzakonisht i gabuar nga ana shkencore derisa erdhi Roman Jakobsoni në vitin 30 dhe tha që ky është një diskutim idiot, tha, sepse baladat janë si puna e gjuhës dhe formohen në shekuj. Nuk mund të flitet për arketip, absolutisht. Tani, biseta që bëhet midis mendimit akademik dhe mendimit do ta quaj unë popullor, shkencor, se kështu vulg etimologjia ose vulg gjusia, ndodh në të gjitha dijet e shkencës. Edhe kjo nuk mund të ndalohet, sepse mjetet e informacionit masiv, si që Instagrami, Facebooku, u jep tribun të gjithve. Absolutisht. Por ajo që është e dhimbshme është se gjuha shqipe si një nga gjuhët e vjetra të Ballkanit dhe si gjuhë veçantë ka pasur studiosh serioz jo vetëm në rrafshin ndërkombëtar, siç janë Majeri, siç janë Popi, Schleicheri, të cilët dhanë mendime serioze edhe për origjinën e shqipes. Patjetër. Po dhe për ecurin e saj kemi pasur dhe studiosh shqiptar të cilët janë të kalibrit evropian. Nuk mund të diskutohet mendimi i Çabejt. Nuk mund të diskutohet mendimi i Shaban Demira dhe i Mair Domit. Këto janë figura emblematike të gjuhës shqiptare, të cilat duhen marrë parasysh. Natyrisht, asnjë mendim akademik nuk është absolut. Të gjitha mendimet rishikohen, jepen mendime të reja në bazë të kërkimeve të reja, po ato mendimet e tyre janë pika referimi. Dhe me ata duhet pasur kujdes dhe respekt të veçantë. Doja ta përfundoja duke u bërë një pyetje të përbashkët, do më thë një pyetje për të dyju. Si shpjegohet nga pikpamja antropologjike të themi këshu që heqja e kufive shton muret? Juve, fillimisht doja të... Po, kjo është një pyetje që ne mund të tejkalojmë, sepse mos mbetemi pengis e shkuarës, por duhet të shohim të nesërmen. Kemi kaq gjëra të përbashkëta, kaq karakteristika të përbashkëta si popull dhe duhet të insistojmë atje.
Kur unë vajta në Kosovë, më thonin se kemi një fundamentalizëm fetar. Unë nuk pash aty një fundamentalizëm. Unë pash se fet duhet jenë ato që I bashkojnë popullt dhe nuk duhet identiteti ynë të përcaktohet nga feja. Ne kemi kaq elemente përbashkët dhe teksa kemi folur së bashku, na pëlqen libri të dyve, na pëlqen muzika, na pëlqen kaq gjëra të përbashkëta. Nuk është feja ajo që duhet të përcaktojë identitetin tonë dhe këtë gjë duhet ta themi edhe për Evropën, sepse edhe ata kanë shumë probleme. Pra duhet të fokusohemi në gjërat që ne na bashkojnë dhe janë të shumta ato që ne na bashkojnë. Fillimisht na bashkon përpjekja e përbashkët për një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë dhe është një detyrim jonë, jo zgjedhje për ne. Në Ballkan, ku popujt duhet të jenë më në prosperitet, jo të ketë varfëri, dhe duhet të insistojmë në gjërat që na bashkojnë. Ky është mendimi im. Stavri, kësaj pyetje do t'i shtoja edhe diçka tjetër, që demokracia është në krizë, jo vetëm, domethënë është në krizë kudo. Mjaft të shikojmë atë që po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe në vendet e tjera. Rritja e frymës së populizmit, po ashtu në Europë, forcave të djathta, e vështirëson, si të thuash, komunikimin e duhur midis popujve. Po në Ballkan, si mund të tejkalohet kjo? Shko, populizmi për mua ishte kumti më negativ që ka shoqëruar gjithë politikën e të gjitha kohërave. Nuk ka pasur populizëm vetëm në komunizëm, po populizëm ka dhe sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka dhe në shumë vendet e Evropës, ku kemi ekstreme të djathta, ekstreme të cilat mendojnë se vendi tyre është qendra e botës. Në Ballkan kjo gjë është akoma më serioze, sepse Ballkani një vend, një areal i vogël, ka shumë gjuhë, ka shumë kuptime, ka shumë mentalitete, por unë do të shprek një mendim i cili është i njohur për ne historianët, po ndoshta nuk është shumë i popularizuar. Nga ana antropologjike, me që zut në gojë fjallën në antropologji, ose nga ana, si të thuash, e afinitetit racial, shqiptarët dhe greket janë shumë afër njëri tjetrit. Nuk ka afërsi të shqiptarëve për shkak të slavët. Nuk ka afërsi të shqiptarëve nga ana raciale, po them, dhe duke u referuar mendimit serioz akademik botror të shqiptarëve me turqit. Shqiptarët me grekët janë një gjak. E historikisht ka pasur një sinkretizëm shpirtëror i cili nuk mund të justifikohet vetëm me afërinë gjeografike, po dhe me afërinë e mentalitetit, e mendimit. Natyrisht mbi këtë bazë duhet të ndërtohen urat e bashkëpunimit në të gjitha fushat. Unë ju falenderoj që ishit sot me mua. Ishte kënaqësi që u takova me ty, i dashur Stavri, po ishte kënaqësi që njoha dhe mikun dhe kolegun në tim, zotin Jorgo. Shpresoj që të jemi përsëri në kontakt. Unë do të kem rastin që t'ju ftoj edhe nga të bisedojmë edhe nga Selaniku përmes Skype-it. Faleminderit që ishit sot në ADN. Të nderuar teleshikues, pra kjo ishte pjesa e parë dhe tashi do të kalojmë në pjesën e dytë natyrë me të ftuarin tim Zydion Hoxha. Ja pra tani pas intervistës, jam kthyer në studio dhe kam të ftuar për herë të dytë një mik të emisionit tim që vjen nga një qendër, nga një shoqatë që unë e çmoj shumë, që është ajo për mbrojtjen dhe ruajtjen e natyrës. Ai është Zydion Vorpsi. Zydion, është hera e dytë që vini në ADN. Kënaqësi, Lir, faleminderit. Herën e parë diskutuam për folezimin dhe për procesin e ardhjes së shpendëve migratorë, të cilët kanë filluar të vinë dhe është një proces i mbarë, siç më thatë atëherë, ka filluar të kthehen shpendët migratorë. Ne bëm një paraqitje që më duk mjaft interesante. Sot dua të diskutoj për një problem tjetër që është pak shqetësues për ju, për mua dhe për ata që janë të ndjeshëm ndaj natyrës. Ju jeni të vetmit ndoshta që keni ngritur zërin për aeroportin e Vlorës dhe e keni parë atë investim si një rrezik për shpendët, sepse ndërtimi i aeroportit të Vlorës, sipas së jush, prish një korridor ose dëmton një korridor të rëndësishëm të këtyre shpendëve migratorë. Siç e dini ju, para disa kohësh ka qarkulluar
në lajme dhe nuk është përgjënjeshtruar, dhe një ide që një investitor strategjik do të bëjë një investim në ishullin e Sazanit, por dhe në Zvërnec. Unë do t'i lutesha regjisë që të nxjerr pamjen 14. Sipas jush, e rrezikon natyrën ky projekt, pra projekti i Sazanit dhe Zvërnecit? Ja, mbajeni pak këtu, ju lutem regjia. Kështu më duke do t'jetë? Po, këto janë renderat e publikuara në New York Times dhe vetë në rrjetin social Instagram. Ajo që paraqitën pak më përpara, si është sot ajo? Po, pra është pamja se si është, ishte pamja më përpara. Ja, pikërisht kjo, është kështu. Pylli, laguna, bregu, mbajnë detit. Mbajnë që të lutem të regjia, këthe e pak edhe mbajnë si, mbajnë ju lutem pak këtu. Këthe edhe njerë, sepse këtu mbajnë këtu po. Pra, ne këtu kemi një nga burimet natyrore më të vyra, që është pylli, drujnët që janë material shumë i rëndësishëm për jetën e banorëve lokal, të njerëzve. Ku ndodhet ky dhomë tashti? Është pikërisht në Zvërnes, në pjesën jugore të peizazhit mbrojtur Vjosnart. Pra në të njëjtën hapësirë të mbrojtur ku po ndërtohet aeroporti i Vlorës, tashmë i shtohet dhe një infrastrukturë tjetër e lidhur me turizmin, e cila është resorti i famshëm i publikuar së fundmi për zhvillim në pjesën e Sazanit, por shumica e projektit në pjesën e Zvërnecit. Vartoni, regjia, mund të lëvizni? Dhe, si që thashtu, kemi një nga habitatet më të vyëra, që është pyllin dhe vetë laguna. Pra, do të, ashtu do të mendojt bëhet kështë. Mbajni këtu, ju rrëtë për regjia. Pyllin që kishim, nuk e kemi më, nuk e disa katë që janë dërtesat, luksoze me pishina, por janë shumë larg asaj që përdorin banorët lokal. Pra në qoftë se ne themi që banorët lokal furnizohen me ujë i mbledhur nga drujnë, shkon në lagun, kanë peshkun, tjetrën, burimin, ajrin, drurin në vetvete, tashmë nuk e kanë më, por kanë resorte të cilët nuk mund t'i menaxhojnë ashtu si pyllin, por mund t'jenë vetëm shërbëtor. Pra është jo një rrezik për natyrën, por është transformimi i natyrës. Qofse ne marrim parasysh aeroportin e Vlorës në një anë, në të njëjtën zonë, dhe një infrastrukturë kaq të madhe sa kjo që parashikohet, atëherë ne nuk kemi më natyrë aty. Nuk është rrezik natyre, por natyra shfaroset totalisht. Ju, në fakt, ky është akoma një ide, nuk është vënë në jetë. Çfarë keni ndërmend që të bëni në qoftë se ky projekt do të marrë udhë, si të thuash? Atëherë, ne që tani më po informojmë gjithë aktorët kombëtar dhe ndërkombëtar. Kemi shprehur kundërshtimin tonë në lidhje me projektin. Një peticion online për të ndaluar që i kërkohet autoriteteve të mos e pranojnë projektin. Ndërkohë përpjekjet për të kthyer ligjin i cili u kalua për zonat e mbrojtura dhe kërkesa, pikërisht ndryshimet në amendimet në ligjin e mëparshëm që i hapin rrugë pikërisht ndërtimet të këtij lloji, vazhdon dhe është dhe ne po informojmë banorët lokal më së shumti se çfarë i pret banorët jo vetëm të këtyre zonave natyrore, por edhe në Tiranë. Pra është shumë e rëndësishme që ne të vazhdojmë dhe emisione si ju të marrin këtë shembull dhe ta vënë në qendër të diskutimeve të tyre për të informuar popullatën e Tiranës apo qyteteve të tjera se si një ligj i tillë do e transformojë përjetësisht natyrën. Pra atë që ne e kemi trashëguar dhe e kemi shumë të lidhur fort me ekzistencën dhe mbijetesën tonë, tashmë mund ta marrë kushdo tjetër dhe ta transformojë në bazë të arkitekturës dhe të ideve të arkitektëve të tyre. Ju pak a shumë ju përgjigjit, por unë do t'ju pyes përsëri dhe kemi kaluar kështu regjia tek pamja 15 dhe strisha 2. Si mendoni ju, si mund të shmanget kjo ofensiv ndaj zonave të mbrojtura, se nuk është vetëm kjo, po ka një, duket sikur ka një ofensiv ndaj tyre. Pikërisht, pra... Këtu ku jemi këtu? Tu vazhdon është e njëta pjesë, zona perëndimore, jug perëndimore e peizazhit mbrojtur Vjosnart. Për te është një vijë e bardhë, aty është aeroporti, tek fotoja më përpara. Pra jemi brenda peizazhit dhe është pikërisht aty ku dukej
projekti pamje shëndetësore më përpara, ndërtesat e mëdha janë pikërisht përgjatë atij bregut të madh dhe përshtypja jonë është pikërisht kjo, përdesa ja në këtë pamje, përdesa thuhet në se do jenë 10,000 dhoma, që janë minimumi me 2 shtretër, po e marrin pavarësisht se janë më shumë, i thonë 20,000 shtretër në atë zonë. 20,000 shtretër është dyfishi i qytetit të Divjakës. Pra, nga 10,000 banor që ka Divjaka, aty do ndërtohet në këtë peisazh të mbrojtur, do ndërtohet një qytet i ri praktikisht. Pavarësisht se po shitet si një shërbim turistik, aty po bëhet një investim real estate më së shumti siç ndodh në zonat e tjera ku bëhen vila dhe shiten dhe jo menaxhim hotelesh. Dhe Sazani në vetvete nuk mund të mbajë 20,000 banor sepse do bëjë një kaos, aty do jetë një pjesë luksi, 20,000 apo më shumë, por pikërisht do humbasi ky breg i cili është unik për Shqipërinë patjetër. Pse është unik për Shqipërinë për ju kjo zonë? Është një vijë e gjatë si fillim deri në Gjykderet Vjosës, ajo pra është nga Zvërnesi deri ku derdhet Vjosa dhe i gjithë peizazhi është delta e lumit Vjosë. Pra është pjesa më e pasur e lumit në vetvete, është le të themi vepra që lumi ka krijuar me sedimentet që sjell dhe lumi që ndodhet miliona e miliona vjetësh që sjell. Pikërisht. Pra është pjesa më e pasur dhe nga ana biologjike dhe nga ana e burime natyrore. Dhe është unik siç thash një për arsye sepse është i gjatë dhe i paprekur dhe dyta ka i shërben natyrës dhe njerëzve. Një fakt interesant është që ato breshkat e detit të cilët ne shkojmë dhe i shohim në Greqi dhe themi ose nuk pash ato pikërisht, folezojmë pikërisht në atë breg. Kanikur ato kanë qenë tek plazhi Generalit në fakt, meqense plazhi Generalit u pushtua nga njerëzit, nuk folezojnë më aty. Po, kështu ka thënë pak të profesor Perikli Qiliasi. Ka qenë një bështë e vërtet, ka qenë një nga habitatet, po ne gjithmonë më shumë po i ngushtojmë këto habitate. Pra, nëse ne heqim dhe këtë, pra s'do e kemi më popullatën. Dhe nëse ne vazhdojmë ndërtojmë dhe në Divjak siç ka dalë si një investigim, ne do t'i humbim këto brigje që janë të natyrës së egër. Dhe si të shumë përmend, Sazani nuk i mban, nuk mund t'i mbaj aq shumë, do pushtohet ky breg dhe do kemi jo vetëm pushtimin nga infrastruktura e hoteleve apo vilave. Duhet pasur parasysh që qyteti nuk ndërtohet vetëm me ndërtesën e banimit, por ka rrugë, autostradë brenda, ka rrugë lidhse, ka asfaltin, ka betonin. Asfalt, beton, infrastrukturë energjetike, ka kanalizime, pra do ndërhyet në sipërfaqe dhe poshtë saj. Çdo sistem hidrologjik, çdo funksionimi i ekosistemit, njerëzit aty jetojnë me peshkun, me prodhimet bisore dhe nuk kemi pse t'i kthejmë në kamarier apo shërbëtor të këtyre resorteve, për arsye sepse kanë burime shumë të pasura në me cilat ato jetojnë. Dhe duhet të zgjedhim mes të menaxhuarit vet apo në kthimin e beton. Kjo sa i takon njerëzit, po sa i takon shpendëve, çfarë ndodh këtu? Se ju keni ngritur zërin, sidomos për aeroportin e Vlorë dhe për të zonë, se këtu është korridor i madh. Po, është një korridor, është një nga pjesët kyçe të korridorit shektimit. Ajo zonë mbart statusin zonë kyçe për biodiversitetin në shkallë globale, mbart statusin zonë e rëndësishme për shpendët, është zonë kandidate për emeral, që do me thënë bën pjesë në rjetin, në momentin që Shqipëria futet në Bashkimin Evropian, ajo futet në rjetin evropian të zonave të mbrojtura. Për shpendët, ne themi sa flamingo kemi në Tiranë, sa pelikan kemi në Tiranë. Nëse ne e urbanizojmë, ajo është një katastrofë. Por nëse ne i marrim shpendët si tregues të mjedisit, do me thënë që aty nuk do jenë as burimet e tjera, nuk do jetë as peshku, druri, jo, pra pemët, jo, bimësia medicinali që mund tjetë gjdo gjë për natyren shuhet dhe okay, mund kemi loje që ne i gjejmë në zonat urbane që i kemi edhe në Tiran, mund të kemi arabelet e shpis, po do humbim pasurin më të madhe dhe atë faunë që në nartë të regjistrojmë mbi 200 loje shpendësh. Pra, një nga zonat më të rëndësishme
për sa i përket diversitetit biologjik, është Narta dhe nuk do jetë më, do i vjetë një emër tjetër pa tjetër, se nuk mund të ketë më emrin zonë e mbrojtur Vjosë Nartë. Un kam zgjedhur tashti në fund një video që ma keni dërguar ju, dhe është pamja 16, do i lutesh a regjis, dhe strisha 3. Ja këtë video ma keni dërguar ju. Po, është pikërisht krah ishullit të Zvernecit, në fakt. Atje është gjiruar. Është gjiruar video, atje në atë zonë, në gjithë pejsazhin e mbrojtur, që të jemi saktë, numërohen 2.000 deri në 4.000 flamingo. Këta janë flamingot. Po, këta janë flamingo, pra ka popullatën më të shëndetshme, krijon një strehë për flamingot Narta. Janë lloj shumë karizmatik, njerëzit i duan, njerëzit nuk i besonin që i kishim. Do me thënë, deri tani, po që ose do të bëjmë këshu një arsyetim cini, a i vënd aty është i zënë, është i populluar, sepse i ka banorët e ti. Nuk është normale si tu është që ti largojmë këta banorë, që janë banorët autoktonë, dhe të vendosemi ne. Këto do një përnë. Po, është kundra ligjit, është kundra marrëveshjeve ndërkombëtare, është kundra frymës bashkimit evropian, pra ka ruen, zona ruhet nga konventa ndërkombëtare, për aeroportin disa herë konventa e Bernës ka bërë thirrje dhe së fundmi në dhjetorin e kaluar, në fund të nëntorit ka kërkuar ndalimin e punimeve, ndërkohë që ne nuk ndalojmë punimet, por shtojmë diçka tjetër. Dhe pikërisht bëhet për ruajtjen e tyre banorëve të cilët janë atje. Dhe ne jemi të gatshëm tashmë ta shkatrojmë, ta transformojmë, ta humbim këtë ADN të vendit tonë dhe këtë kod gjenetik që na ndodhet aty. Si mendoni ju, çfarë duhet bërë më mirë, si të thuash, që edhe shoqëria të sensibilizohet, sepse ka një apati të tërë. Unë kam ndjekur këto kohë edhe opozitën dhe deklaratat e saj, po nuk kam gjetur nga opozita ato oponencë që do doja unë, oponencë që bëni ju, pra oponencë që të kujdesej ose të kishte në ratë të parë kujdesin për këto shpend, për këta të pambrojtur, dhe jo për ta kthyer pastaj në një luftë për të treguar se kush është më i zoti për të bërë biznes aty, sepse në këtë pikë nuk është se kanë ndryshim të madh forcat politike tek ne. Po, si mendoni ju? Pikërisht, nuk është ajo që duhet të vihet theksi, nuk është se kush ndërton apo krijon dikush lidhje apo jo. Theksi duhet vënë në pjesën që ne po humbim shumë. Ne po humbim të ardhmen tonë, po humbim burimet tona natyrore dhe njerëzit duhet ndërgjesohen dhe nëpërmjet politikës, të gjithë ata që janë parlament, nga të dy krahët. Kushdo që ka një ndërgjegje të fortë duhet ta kuptojë që ne po humbim dhe interesi publik më i lartë është pikërisht ruajtja e natyrës. Ne nuk mund të presim, pavarësisht se komuniteti evropian ka një ndihmë të madhe në mbarvajtjen dhe politikat tona, njerëzit duhet të ndërgjegjësohen që kjo ka të bëjë direkte me mirëqenien e tyre. Menaxhimi i burimeve natyrore të Shqipërisë lidhet direkt me mirëqenien e shqiptarëve, kështu që të gjithë duhet t'i kërkojmë në mënyrën tonë, nga pak dhe jo të presim të na e bëjë dikush tjetër, duhet t'i kërkojmë vendimarrëse autoriteteve, krahëve të politikës që ta vënë parsorë të mos kenë ngjyra në ruajtjen e natyrës, por të vënë parsorë mirëqenien e komuniteteve lokale, e banorëve të Shqipërisë, duke i dhënë një ndihmë natyrës ose së paku duke e ruajtur ashtu siç është. Juve jeni në një proces gjyqësor, më duket mua, për aeroportin e Vlorës. Në çfarë është? Atëherë janë dy padi në gjykat. Një është për ndryshimin e kufive të zonës së mbrojtur, sepse u hoq në mënyrë arbitrare vetëm pjesa ku po ndërtoi aeroporti. Dhe një padi tjetër është direkt për ndërtimin e aeroportit. Më vjen keq ta them që për pjesën e ndërtimit të aeroportit, padia ka bërë pasa në përgjykata, njëherë në gjykatën në shkallës të parë, pastaj ka kaluar në apel, pastaj në gjykatën e lartë, tashmë është kthyer përsëri në apel.
për të vendosur mbi legitimitetin e organizatave, pavarësisht se kjo është sqaruar koma përpara dhe nga gjykata e lartë që organizatat janë legjitime për të luftuar për mbarvajtjen e natyrës. Ndërkohë që këtë drejtë jo vetëm gjykatat po na japin dhe konventat, si konventa e Harrisit. Sepse nuk mund të vinë këta pelikani kaçurel dhe lelekët nuk mund të vinë në gjykata ankohen ata. Pikërisht, nuk mund të bëjnë ato kërkesë pa dinë. Kështu që ajo çështje është vonuar shumë, ka një vonesë dhe ndërkohë që aeroporti filloi pa leje ndërtimi dhe kë vazhdon të ndërtohet, pavarësisht thirrjeve të komunitetit evropian për ta ndaluar. Por s'di se për aeroportin e Vlorës as opozita nuk thot asnjë fjalë. Ka pasur më përpara një interpelancë për pjesën e aeroportit Vlorës, por tashmë duket sikur janë dorëzuar dhe e quajnë të mbaruar, po në fakt nuk është mbaruar. Nëse ne shkojmë aty, duhet kuptojmë që ata po ngrenë nivelin sepse vet zona e aeroportit është 3 metra në nivelin e detit, që do të thonë është shumë vulnerabël ndaj përmbytjeve dhe nuk është një zonë e sigurt. Dhe çfarë po ndodh është që po merren inerte pafund për të ngritur nivelin komplet të sipërfaqes, ndërkohë që mund të jetë dhe tani në këtë moment do kushtonte më pak, besoj unë, nëse thjesht do zhvendosej diku tjetër sepse ajo vazhdon dhe zhytet aty. Tashti, në lidhje me projektin që ju drejtoni në organizatën tuaj, në çfarë jeni dhe çfarë rezultatesh prisni të arrini? Atëherë, ne kemi disa projekte në organizatën tonë që lidhen me mbarvajtjen e folezimit, me monitorimin e shtektimit e shpendëve dimrues. Tashmë ne po kryejmë disa monitorime në zonën e Prespës, në liçenet e Prespës për shpendët folezues akoma, pasi është një proces që zgjat. Ndërkohë që ne shtyllë kryesore të organizatës e kemi, dhe kjo punë shpeshherë del edhe mbi projektet, është pikërisht luftimi i për ruajtjen e këtyre habitateve. Fatmirësisht organizata ka mjaftueshëm projekte për studimin e jetës së egër. Tashmë jemi edhe në procesin e folezimit të kalit qyqes, i cili është shkaba e fundit që folezon në Shqipëri, ka shumë pak çifte. Janë shtuar, kanë ardhur duke u shtuar apo? Jo, në fakt në vite ai ka ardhur duke u rënë për shkak se ka një konflikt, ne themi, mes njerëzve dhe ujkut dhe e pëson kali i qyqes pasi përdoret helmi apo ka dhe rreziqe gjatë shtektimit. Nisma të tjera që janë monitorimet e llojeve të shpendëve të natës, mund përmendja shumë mirë, sepse ju e dini që ne nuk me jemi vetëm me pjesën e shpendëve, po edhe me llojet e tjera, siç janë rrëqibulli i Ballkanit, nga cilë ne po heqim kamerat e fundit tashmë që kemi lënë gjatë dimrit të malë. Vendosja shumë e vështirë, po heqja tashmë që ka shkruar Bollora është disi më e lehtë dhe presim rezultatet. Kemi filluar vizualizimin e tyre? Po, disa i kemi hequr, po i analizojmë, ndërkohë që ka ende për të hequr. Dhe është një nga proceset që ne shijojmë më shumë dhe do donim që në fakt mos të ndodhin gjithë këto projekte kundra natyrës në mënyrë që ne të vazhdonim dhe të kontribonim për shkencën e natyrës. Për shkencën dhe për shëndoshjen. Dhe në fund fare doja të pyesja dhe diçka tjetër. Çfarë keni bënë në regjë atyre kohëve? A është rritur ndjeshmëria e popullatave për të qenë, si të thuash, më miqësor me natyrën dhe me botën e egër? Do thoja po, ka një ndërgjegjësim më të lartë për ruajtjen e jetës së egër. Ne kemi marrë nisma që i çojmë njerëzit të vizitojnë këto zona të egra me ne, dhe me këtë razi mundësinë që t'i bëj thirrje që të angazhohen si vullnetar apo si mbështetës, pasi ne kemi filluar një proces i cili është për zjerimin e grupit të mbështetësve të organizatës, në mënyrë që t'i afrojmë sa më shumë afër këtyre zonave, të bëjmë aktivitete që janë sociale, por që rrisin ndërgjegjësimin për natyrën, dhe deri tani ka qenë i suksesshëm. Ne kemi parë që njerëzit janë bashkuar në protesta të cilat më përpara nuk do imagjinonim, siç kanë qenë protesta për aeroportin e Vlorës,
kur ne shkuam në kantier aty ishin mbi 150 veta që ishin të rinj dhe pikërisht kishin ardhur për ruajtjen e jetës së tyre, për natyrën aty. Sepse normalisht për çështje të mjedisit ka pasur protesta, por kur vjen puna për ruajtjen e biodiversitetit, nuk ka qenë në këtë pikë ku është ndërgjegjësimi, por patjetër duhet luftë dhe përpjekje nga të gjithë për ta rritur më shumë para se të jetë vonë për mbarvajtjen e llojeve. Po marrëdhëniet me organizatat si Motra në Ballkan, si keni? Keni partner në Ballkan që me cilët bashkëpunoni, sepse është një habitat i përbashkët, si thua shi këtyre? Po, shumë faleminderit dhe kjo është shumë e rëndësishme për të përmendur. Pjesa më e rëndësishme e punës tonë është koordinimi me partnerët jashtë vendit, sepse natyra nuk ka kufi. Nëse ne kemi kufi politik, natyra nuk ka kufi. Liçeni i Prespës ndahet ndërmjet tre shteteve. Liçeni i Orit po ashtu, male të tjera ndahen. Pra, menaxhimi i një zonë ndikon në zonën tjetër. Kështu që ne kemi shumë rrjete partnere, kësh Prespa Net për Prespën apo siç është rrjeti i BirdLife International që ne bëjmë pjesë, e cili është një rrjet botror me më shumë se 115 organizata, të cilët ne koordinohemi për nisma ndryshme, ose përpjekja për kaljen e qyqes është në 14 shtete, pra është fillon nga Afrika dhe arrin kontinentin evropian. Po më së shumti lidhja më ngushtë është patjetër me partnerët e Ballkanit, me organizatat si Motra, sepse ndikimi në zonat përreth është shumë më i madh nga menaxhimi që bëhet në secilin shtet. Mirë, i dashur Joni, unë falenderoj shumë që ishte përsëri në ADN. Juve ma that pak a shumë edhe arsyen pse do të vini edhe njëherë tjetër, sepse tani po mblidhni kamerat që keni shpërndarë dhe do të shikoni, do të analizoni, do të studioni se çfarë kanë filmuar ato. Unë do të kisha shumë dëshirë që në momentin e parë, kur ju të jeni gati të vini përsëri dhe t'ua tregojmë edhe publikut të ADN-s ato që ju keni realizuar. Me kënaqësi, shumë faleminderit. Faleminderit që ishe përsëri në ADN. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni ADN 75 nga unë Iliri Zeiri. Natën e mirë dhe miru pafshim të dielën e ardhshme. ADN është bashkimi i tri gërmave që shënojnë tri shenja të mëdha: art, demokraci, natyrë. Kjo është ëndra e çdo shoqërie. Një emision mbi aktualitetin e javës. Ngjarjet kulturore që shënjuan hapësirën publike dhe një reflektim se si po sillemi me natyrën. ADN nga Iliri Zeiri, çdo të diel, ora 23 në RTSH1 HD.